Ky vit i ri mësimori gjeti 350 nxënësit e shkollës nënvjeçare Xhezmi Delli në kryeqytet në një godinë të re. Kryebashkia ku Erion Belia e tha se shkolla e re e rindërtuar është me të gjitha standardet duke ofruar mësim më cilësor për nxënësit. Sa herë që filloni punë e madhe bashkisë në qytet, plasa jo histeria. Ktu do bëjnë pallat thosh. Ne në fakt e pranojmë atë akuzë. Kemi bërë vërtet një pallat. Pallat për nxënësit me kondicioner, shkolla unë s'kisha pa në herë në Amerikë, jo në Shqipëri. Me rrufe pritës, me ndriçim LED, me ashensor, edhe me çip për gjithë ata që kanë një aftësi ndryshe dhe kanë nevojë për pak ndihmë, me mësueset speciale, me parashkollorin, me të gjitha kushtet e terrenet sportive. Xhezmi Delli është një nga 5 shkollat e reja që hapën dyert këtë shtator për të pritur nxënësit, ndërsa kryebashkia ku Velia i theksoi se të tjera institucione arsimore në kryeqytet do të rindërtohen. Pa e mbaru gjithë të ciklin, kam edhe 10 shkolla në mendje për të bërë. Janë 10 shkolla që disa janë ekzistuese, pra do të ribëhet shkolla 11 janari, shkolla Edi Durham, shkollat e bllokut dhe shkollat e qendrës së Tiranës, tash duken inferiore me shkollat e tjera. Deri dje Xhezmi Delli shkollat e tjera ishin inferiore me ato të bllokut. Tani ato të bllokut duken vjetërsira, se ndërtuan vitet 60-70. Që lagjari lindje do të fillojmë shkollën e parë dhe pastaj do të fillojmë paketën e 4 shkollave të tjera brenda këtij viti dhe me zi pres që pastaj deri në fund të këtij mandati ne të kemi mbaruar mbi 50 shkolla në Tiranë. Kryebashkia kushtoi se ndërtimi i shkollave të reja përveç rritjes së cilësisë së mësimdhënies sjell gjithashtu zhvillim për komunitetin, pasi pronat që kanë pranë institucionet arsimore kanë më shumë vlerë.